Nëna e Leartës po i shijon pushimet, lajmërohet nga atje dhe po duket si zonjë e vërtetë. Drita Jakupi është nëna e Leartës, e cila tashmë është shumë e njohur për ju. Nënë e bijë janë shumë të ngjashme dhe të dyja po duken të bukura. Drita është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Përmes fotografisë së fundit, ajo ka treguar se po qëndron për pushime në Dubai dhe po duket të jetë bukur. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.